Do të mbetemi tek situata në Ukrainë, por edhe pasojat në rajon dhe Kosovë. Me ne bashkohet në këtë transmitim të drejt për drejt nga Prishtina dhe Mu Shasha nga Instituti Epik. Zoti Shasha, mirë se erdhët. Shëndetje. Duket se konflikti mes Rusisë dhe Ukrainës geografikisht është larg, por a ka pasoja për Ballkanin kjo luftë që po zhvillohet në Ukrainë? Ka në kuptimin se një kohë shumë gjatë, neve kemi thënë, rithën, se çdo gjë që bën Rusia në fqinësinë e saj, atë e bën Serbia në fqinësinë e vetë. Dhe neve kemi pa këtë nga historikisht nga vitin e vetë. Pra, Rusia ka tentuar çdo herë, për gjatë viteve, të destabilizoj shtetet fqinje. Pra, Gjeorgjin, Ukrajinën, e mban nën kontrol Bielorusin. Në të njëjtën formë, se si Serbia destabilizon Bosnjën, Malin e Zi, Kosovën, dhe mban, dhe disa fundi, kam bajtur një qeveri në Malzi, cilën e ka pasur në kontrol. Pra janë gjitha vetit e përbashkëta të politikës së jashtme dhe fqinësis të Rusisë dhe Serbis. Tani, kjo ka shkaktuar efektet edhe në Kosovë. Pra ju shifni një diskurs edhe pse ju i ri, për antarësim në NATO, edhe pse jo i ri, pa tjetër ma intensifikuar. Pra, kjo ndodhë për shkak se kur balapaqohemi me krizat, si kur kjo që ndodhë në Ukrajinë, e kuptojmë rëndësinë primare të sigurisë. Dhe në këtë kuptim pastaj, çdo prioritet tjetër bie nga rendi ditës. Rjedhimisht sot, në Kosovë, prioriteti numër një është antarësimi i Kosovës në NATO, mënyrë që skenat si kur ato që i shohim fatkeqësisht në Ukrainë të mos përsëriten dhe të kemi një garanci të sigurisë fillimisht për Kosovën e më pastaj së bashku me ala tjerë edhe për Ballkanin perëndimor. E pikërisht ishte kërkesa e Ukrainës për të hyrë në NATO e cila solli edhe luftën. A ka rrezik që kjo të përsëritet me Kosovën duke pasur parasysh këtu sigurisht përpjekjet dhe të gjithë punën që bëhet dhe dëshirën e madhe për të antarësuar në NATO e për më tepër nevojën që shtrohet më ngushtëm në këto ditë që kalon Europa? Mendoj se është jemi larg prej përsëritjes një situate sikur që është në Ukrainë, në Kosovë ose le të themi në Bosnjë. Por po aq larg prej përsëritjes një situate të tillë edhe në Malzi. Për arsye të thjeshtë, sepse këto janë vende që janë ose anëtarë të NATO-s ose kanë prezencë të forcave ndërkombëtare në rastin e Kosovës NATO-s, në rastin e Bosnjës forës ushtarake të Bashkimit Evropian. Pra është e pa imagjinueshme që Serbia të filloj një konfrontim ushtarak me forcat ndërkombëtare, apo të filloj një konflikt ushtarak me NATO. Rjedhimisht nuk mendoj se ekziston të një paralel për si dhe qoft, në qështje të sigurisë antarësim në NATO ofron një siguri të pa kontestueshme, aksa mund tjetë sigurie e pa kontestueshme, për të ndërë të bërë. Duke se Serbia luan me dy porta, të eksa të gjithë ishim sy e vesh për të parë pozicionimin e presidentit të Serbisë, ishte pikërisht kjo që nga njëra anë dënon sulmin në kuptimin që respekton sovranitetin e Ukrainës dhe nga ana tjetër nuk i bashkohet sankcioneve të perëndimit ndaj Rusisë pikërisht për shkak të kësaj lufte që po zhvillohet aty. Çfarë duhet të lexojmë ndërmjet rrjeshtave të presidentit të Serbisë?
Po, ka tentuar presidenti i Serbisë të mbajë një raport të balancuar, sikur që ka tentuar përgjatë viteve që zhvilloi një politikë të jashtme, e cila balancon interesat e Serbisë në mes SBA-ve dhe Rusisë, në mes Evropës dhe Kinës. Dhe këtë e ka bërë mjaft suksesshëm përgjatë viteve. Por si do qoftë tani në një rast ekstrem, sikur që është pushtimi i një vendi sovran, dhe pushtimi pa provokuar, një situatë të tillë ekstreme nuk lën vend, nuk lën hapësir për balancim, pra duhet marsh on, dhe nuk mund të ketë dy kuptimësime, në veçanti, në një sfond ndërkombëtar kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në veçanti Bashkimi Evropian, është duke marrë masat pa precedenta, pra sanksionet pa precedenta kash i Rusisë. Pra, nëse jo vetëm SBA dhe BE-a, po tani edhe ajo ai shteti i cili tradicionalisht njihet si më neutrali i botës, sikur që është Zvicra, nëse edhe Zvicra vendos të merë on, mënyrë pa ekuivoke, atëherë këtu nuk mbetet pastaj hapësirë për balancim. Rrjedhimisht edhe qendrimi i Serbisë është izoluar dhe është dënuar nga përgjësi nga zërat publik ndërkombëtar dhe është fatkeqësi që Serbia ka vazhduar politikën e saj pro-ruse, duke vendosur veten me një grup shtete shumë të vogël sikur që është Rusia, Bielorusia dhe Serbia. Kosova pritet ta bëjë edhe zyrtarisht kërkesën, por edhe të kërkojë prani të një baze të përhershme amerikane në vend. A e rrit kjo sigurinë aty? Këto nuk janë risi, këto janë elemente të politikës së jashtme të Kosovës, cilat janë përmendur për gjatë viteve, cilat janë avokuar për gjatë viteve. Tani, përkundër që nuk janë risi, në këtë moment zhvillimeve në Ukrainë, pa tjetër se këto kërkesat e vjetra marrin një kuptim të ri. Në këtë sfond, mendoj se edhe në Kosovë po ndodh një evolucion i të menduarit, se le të themi antarësimin në NATO vije para antarësimit në OKB. Pra në kuadër zhvillimeve që ndodhin në Ukrainë, neve kuptojmë sot se sa me rëndësi është aspekti sigurisë për vendin tonë. Në këtë kuptim, kjo jo vetëm se do ketë efektet e veta në kuptimin e aplikimit në NATO, por do ketë edhe efektet e veta në dialog me Serbinë. Pra tani, synimi jonë kryesor nga dialogu me Serbi, pa tjetër se është një ohja reciproke antarësimin OKB, por antarësimin në NATO të një merë një peshë tjetër. Futja në NATO kërkon kohë, ka procedurat e saj, por a mundet të tej kalohen disa faza pikërisht për shkak të rëndësisë madhe e cila ka pikërisht antarësimi i Kosovës në NATO? Duhet jemi edhe realist, nuk besoj se tani Kosova ose ndonjë vend tjetër do të propelohet, do të lansohen dhe do të antarësohen me një procedurë jashtëzakonisht përshpejtuar në NATO. Nuk besoj se do të ndodhë ajo. Nuk ekziston një urgjencë e tillë, spaku jo nga këndvështrimi i aktorëve ndërkombëtar. Por zhvillimet në Ukrainë patjetër se janë duke thyer rregullat, standardet tradicionale që kanë karakterizuar qoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë politikën e Bashkimit Evropian. Në këtë kuptim, vetëm imagjinoni, ka qenë e pamundshme të mendohet, absolutisht mendohet, se Gjermania do të dalon nga sjellsin Nord Stream 2. Ka qenë absolutisht e pamundshme të mendohet se Gjermania dhe Bashkimi Evropian do të dërgojnë pajisje luftarake në një vend tjetër sovran. Pra gjitha këto elemente kanë qenë të paimagjinueshme, por sot këto po ndodhin. Rrjedhimisht edhe proceset sikur që janë antarësimi në NATO, antarësimi i përshpejtuar në NATO, antarësimi i përshpejtuar në Bashkimin Evropian,
mundësia e antarësimit në Bashkimin Evropian e Ukrainës. Pra edhe kjo është diçka që është ka qenë pa imagjinueshme. Por sot flitet seriozisht për antarësimin e përshpejtuar të Ukrainës në Bashkimin Evropian. Prandaj çfarë dua të them është se gjithë ato koncepte apo qendrimet të mahershme janë duke evoluar me një shpejtësi të paparë dhe rrjedhimisht edhe perspektiva e antarësimit të Kosovës në NATO, edhe pse nuk besoj që do të ndodhë jashtëzakonisht shpejt, do të merr një shpejtësi të re. Intereson në aspektin strategjik NATO-s futja e Kosovës? Intereson, patjetër, por nuk ka nevojë për shpejtësi, kuptimin nuk ekziston një urgjencë, kuptimin e asaj se NATO ja është këtu. NATO ja është këtu dhe me rëndësi për NATO është që ajo të jetë në territorin e Kosovës. Jo aq shumë që Kosova të jetë brenda NATO-s. Patjetër se ajo është me rëndësi, po për shkak se NATO ja është këtu në Kosovë nuk ka ndonjë urgjencë. Zoti Shasha, kufit sot dim të gjithë që janë të vendosur me luftë dhe liderët botërorë ndër vite kanë bërë një lloj marrëveshje pikërisht për ndikimet që kanë secili pra fuqitë më dhanë në vendet e tjera. Vendet aliate të cilat janë bashkuar NATO-s kanë ardhur duke ushtuar dhe kjo duket që e ka trembur Rusinë, teksa kemi parë edhe deklaratat e zyrtarëve rus, të cilët kanë kërkuar në një farë mënyre të rikthehemi pas në kohë për të çarmatuar osur pikërisht duke nën kuptuar vendet të cilat janë antarësuar në NATO rreth viteve 97-99, pra një kthim pas. Duhet të trembemi përballë një synimi të tillë i cili duket se është në nivele maksimale. Po, kjo është shpjegimi, kjo është arsyetimi i Rusisë sa i përket agresionit dhe pushtimit ndaj Ukrainës, por Në realitet, një shpjegimi tillë nuk qëndron. NATO-ja është një aliancë defanzive. Është një aliancë e cila përbëhet prej shteteve e cilat vullnetarisht janë bashkuar, një aliancë e tillë. Është një aliancë e cila nuk pretendon, nuk ka asnjë pretendim mbi Rusinë apo interesat e Rusisë. Në këtë kuptim, ajo që bën Rusia është, unë konsideroj, jo aqë përgjigje ndaj afrimit Ukrainas NATO-s, por është ma shumë shfrytëzimi i Ukrainës, ushtimi i Ukrainës, për të avancuar interesat e veta karshi komitetit ndërkombëtar, interesat politike, interesat ekonomike, energetike, financiare e tjera. Pra, ka të bëjë më shumë me një politikë afatgjate të Rusisë që të shfrytëzojë, të bëjë një marrëveshje më të favorshme politike, financiare, energetike me Perëndimin, se sa brenga e saj e sigurisë ndaj NATO-s. Le të rikthehemi tek Kosova dhe pikërisht roli i cili është në favorin e saj, por kemi një situatë të tillë ku ndërmjet shteteve anëtare të Bashkimit Evropian ka prej tyre të cilët nuk e kanë njohur pavarësinë e saj. A e vështirëson kjo përpjekjen e Kosovës për të aderuar në NATO dhe në pikërisht në këto aleanca të rëndësishme për vendin? E bën më të vështirë, por jo të pamundur. Pra, tani, Kosova ka, sa i përket procesit integrues të Kosovës, Kosova ka një marrëveshje stabilizim asociimi në mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Ajo është marrëveshje ligjore, kontraktuale, pra është një marrëveshje ndërkombëtare e cila ngrit marrëdhëniet zyrtare në mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Tani, kjo marrëveshje është arritur përkundër që nuk njihet Kosova nga as vendet të Bashkimit Evropian. Pra çfarë dua të them është se kur ka vullnet politik brenda Bashkimit Evropian për të avancuar Kosovën në rrugën e saj integruese, zgjidhja do të gjendet. Paranesh tani është hapi rrugës. Pra marrja e statusit të vendit kandidat për antarësim në BE. Kjo
kjo është pak më e vështirë të bëhet se sa mësoja, se sa marrveshja stabilizim asociimi, por nuk është e pamundshme. Ajo çfarë do të ndikoj drejt për drejt në marrjen e statusit vendit kandidat të Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian, apo jo, do jetë një gjë, kryesisht një gjë, dhe ajo është dialogu me Serbinë. Pra në çdo dokument të rëndësishëm të Bashkimit Evropian, në çdo letër që ndonjë lider i BE-s i dërgon ndonjë lideri të Kosovës, dhe në çdo telefonat apo bisedë që ata kanë, nënvizohet se faktori kyç për avancimin e Kosovës në rrugën e vetë integruese është dialogu me Serbinë. Pra, çfarë dua të them është se nuk shoh aq pengesë për avancimin e rrugës evropiane të Kosovës mos njohjen nga 5 vende anëtore të BE-s, aq sa e shoh pengesë dialogun me Serbinë respektivisht avancimin e tij. Situata e krijuar në Europë ka detyruar që Alianca e NATO-s të shtojë numrin e trupave në vende të cilat shihen me një lloj risku më të lartë, po kështu, nga ana tjetër ju a e gjykoni të rëndësishme që këto trupa të shtohen edhe në veri të Kosovës dhe nga ana tjetër shohim edhe reagimin e Serbisë, e cila e cilson si një provokim shtimin e forcave ushtarake në veri. Si duhet i shohim këto veprime? Po, unë nuk mendoj se ka nevoj për ndërmarjet masave tila, s'pa ku jo në Kosovë. Në Bosnjë është sot tjetër, për në Kosovë ka prezencë mjaftueshme, maset mjaftueshme. Ka prezencë maset mjaftueshme të forcave të NATO-s, qoftë forcat oksore, qoftë forcat ajrore, pra nuk ka nevoj për ndërmarjen e veprime e tila, s'pa ku jo në këtë statë. Po ashtu, nuk do të haruar se Kosova është e rrethuar apo në fqinësitë të Kosovës janë vendet e NATO-s, cilat jo vetëm kanë qasje jashtëzakonisht lehtë toksore, por kanë qasje edhe jashtëzakonisht lehtë detore. Prandaj, në çfarë do situate eventuale, ka mjaft mundësi që NATO-ja të reagojë këfori, respektivisht, reagojnë në formën e durë për të ruajtur qetësinë dhe stabilitetin në Kosovë, por si thash, nuk shoh një skenar ku është nevojshme për ndërmarrjen e një hapave tilla. E qartë, a mendoni se duhet të ndryshoj Bashkimi Evropian dhe NATO që ndrim ndaj Serbisë pas mos mbështetjes së sankcioneve ndaj Rusisë nga Serbia? Përveç, pa tjetër, po ju, përveç për këtë arsye, duhet ndryshoj dhe është dashur të ndryshoj para shumë kohësh. Pra Serbia tani në vazhdimësi ka marrë për gjatë viteve veprime, vendime, cilat kanë qenë kundërshtim me përcaktimin e saj perëndimor. Pra para shumë kohësh partner tonë përëndimor është dashur të janë ma agresiv ndaj këtyre veprimeve të Serbisë. Besoj që ajo që farë po shofim në Ukrajinë dhe reagimi i Bashkimit Evropian, Shtetet Bashkuarat Amerikës, ndaj Ukrajinës, pa tjetër se do ketë efekt edhe ndaj Serbisë. Dhe këtu, si që shifet, rol kryesor do e ketë qeveria e re e Gjermanisë, e cila është duke të treguar leadership të pa precedent në koordinimin fillimisht të gjithë bashkimit Europian, gjitha shteteve të bashkimit Europian, për të përgjigjur këtë rast Ukrajinës, dhe unë jam i bindur se një ndryshimi tilë i mendësis, i qasjes, do të ndodhe edhe karshi i Serbisë, pasi që mos haronim, jemi vetëm në ditën e 5 kushtimi i trusit Ukrainës dhe për 5 dit ka ndodhë një revolucion ndërkombëtar sa i përket pozicionimit të vendeve të ndryshme karshi Rusis. Dhe gjatë ditëve në vijim ju do shefni thelimin edhe ma të tjeshëm të këtyre pozicioneve dhe rjedhimisht Serbia
do e ketë me kalimin e çdo dite më pamundur e më pamundur të luaj me gjitha këto letra dhe duhet bëj përcaktimin e saj. A duhet presim surprize në zgjedhjet që zhvillohen në prill në Serbi? Do të ishte befasi. Do të ishte befasi nëse do kishte ndryshime për shkak një sistemi, për shkak një sistemi që ka ngritur zoti Vučić autoritar i cili kontrollon virtualisht çdo gjë në Serbi. Pra ndoshta nuk është analogji e lartë mirët Bielorusia dhe regjimi Lukashenkos. Pra aq sa është i mundur ndryshimi në regjimin e Lukashenkos, pak a shumë aq është i mundur ndryshimi edhe në Serbi dhe në regjimin e Vučićit fatkeqësisht. Prandaj unë nuk jam optimist se do ketë ndonjë ndryshim thelbësor. Zoti Shasha, ju falenderoj që ndatë me ne komentet tuaja lidhur me luftën që zhvillohet ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës, por edhe ndikimit që ajo mundet të ketë në rajon. Faleminderit. Faleminderit juve, Dimbo.